Vazhdon saga e gjyqjeve ndaj presidentit Trump. E majta është organizuar dhe ka 125 procese gjyqësore ndaj vendimeve të presidentit Trump. Janë 19 urdhra ekzekutive që kanë krijuar tronditje të madhe në Washington dhe gjykatës në distrikte të ndryshme, por që në përgjithësi janë gjykatës të majtë, hedhin në gjyq dhe kthejnë vendimet. Një gjykatës i distriktit të Kolumbias, i cili sipas zëdhënëses të shtëpisë bardhë është gjykatësi Obamës, por në fakt është emëruar nga Bush dhe Obama e ka rritur në detyrë, ka dhënë urdhër që të ndalohet deportimi i atyre që Trump i quajnë terrorist, grupeve gangstere të Venezuelës që dërgohen në Salvador. Trump në një intervistë në Fox News ka thënë që unë gjithmonë jam bindur ndaj urdhrave të gjykatave dhe do të bindem ndaj tyre. Por ndërkohë ka bërë thirrje masive për impeachment, për shkarkim të këtij gjykatësi, edhe pse duket e paralizueshme sepse duhen 2/3 e senatit që të shkarkohet i gjykatës. Kryetari i gjykatës supreme John Roberts, republikan konservator, ka thënë që në historinë tonë 200 vjeçare rruga e kundërshtisë të vendimit gjykatës është përmes apelit dhe jo përmes asaj që quhet impeachment ose shkarkim. Një gjykatës tjetër ka kthyer në punë 24.000 të shkarkuar nga Dodge i Elon Muskut, ku kryesisht kanë qenë ata që quhen punonësit federal në probation, personat të cilët janë në provë, dhe gjatë 2 viteve të fundit nga administrata Biden janë punësuar rreth 320.000 vetë. Trump kërkon të largoj, ju afroi edhe që quhet buy-out, rreth 60.000 pranuan, të paguhen për 6 muaj, por do të kthehen përsëri. U tha fillimisht që në Departamentin Amerikan të Shtetit ishin 1380 diplomat në probation që u pushuan, gjykatësi i ka kthyer. Një gjykatës tjetër thotë që është e paligjshme dhe ka mundësi të jetë jo kushtetuese shkrirja e usajt. Çdo të ngjas. Loja është që ta lodhin sa më shumë presidentin Trump, sepse po të shikosh gjyqjet ndaj një presidenti, 67% të akuzave padive gjyqësore janë ndaj presidentit Trump. Trump e dinte këtë, por Trump o realizon premtimet e fushatës. Ka të drejtë dhe thotë që unë jam votuar me një mandat shumë të madh dhe del një gjykatës se ka votuar askush, dhe nuk më lejon që unë të deportoj terroristët, atëherë vendi ka marrë fund. Teknikisht ka të drejtë. Por problemi është që zyra e presidentit po merr shumë pushtet dhe urdhat ekzekutiv në fakt, siç do të më thoshte Bill O'Reilly, por dhe Bolton, kanë ardhur sepse Kongresi vet ka lëshuar, duke dhënë pa. Përgjithmonë Banaking. Ajo që ka krijuar shumë hilaritet është se presidenti Biden ka firmosur në shumicën e kohës me atë që quhet autopen, pra jo vetë. Ka dhe president tjerë që e kanë bërë, ka nisur me Trumanin, Trump rrallë e përdor këtë, Trump çdo firmë që vë e tregon kamera. Kush ka qenë ai pra që ka drejtuar Shtëpinë e Bardhë dhe ka firmosur në vend të Joe Biden? Gruaja, Klein, i shefi i stafit, njerëz të Obamës. Nuk është e re. Kulmi arriti në kohën e Edith Wilson, gruaja e presidentit Wilson, për të cilit ne kemi respekt për ruajtjen e Shqipërisë kur ai na mbrojti në Paris, pasi ka përsuar një goditje strok në tru, ajo ka firmosur vend të tij. Skandaloze.
Por ajo që thot Trump që unë do të shfuqizoj gjithë dekretet e presidentit Biden që janë bërë me autopen, as kjo nuk qëndron. Sepse ai fali në fund familjen e tij dhe është bërë me autopen. Politikisht Trump e përdor. Media e majtë, e cila ka qenë dhe vazhdon të denigrojë zotin Trump, do të ketë përsëri informacione, agenti KGB-s, dosje e madhe, lidhje me mafien ruse. Pra janë sulme që do bëhen dhe nga agjencitë si britanike, franceze, gjermane, për të ulur reputacionin e tij. Por kanë filluar dhe thonë që e pranojnë që e kemi ditur që presidenti Biden nuk ka qenë në rregull nga ana mendore. Po çfarë? Është pranuar nga inteligjenca gjermane që virusi i Covid ka dalë nga laboratori 5 në Wuhan. Nuk ka ardhur nga asnjë kafshë tjetër, edhe kjo pranohet sikur s'ka ndodhur asgjë. Është pranuar që e dinin të gjithë që kufiri jugor u hap me arsye vetë nga Bideni. Dhe pretekstet e tij që nuk e mbyll dot kufirin jugor sepse nuk kam një ligj kongres është zero, sepse sot 95 e kufirit është zhvillosur me një urdhër ekzekutiv nga presidenti. Demokratët si parti thuajse janë kaos, pollët nxjerrin shumë herë më keq se republikanët. Trumpi edhe pse disa pollë nxjerrin 47, disa 49, duket se po vazhdon rrugë drejt. Në momentin që do të fillojë të ecë ekonomia, edhe për Trump do të jetë në rritje, por ideja se mund të jetë kandidat për herë të tretë është sa shqetësuese, aq do ofenduese për njëri me një inteligjencë mesatare. Siç do thoshte Bill O'Reilly, nuk kam kohë të merrem me këtë pyetje idiote me komën. Por Steve Bannon thotë që Trump po do të vijë herë tretë. Trump e ka thënë disa herë pse jo, ka qenë Roosevelti, ka një amandament që e ndalon. Aq më tepër që është në një moshë që na kujton Bidenin. Dhe Bill O'Reilly tha nëse çdo gjë shkon në rregull, presidenti i ardhshëm do të jetë mbas 4 vitesh JD Vance. Por kjo nuk dihet se si do të shkojë. Bill O'Reilly ka qenë 3 orë në takim me presidentin Trump në Shtëpinë e Bardhë, dhe siç do të thoshte që biseda i tha që kur do të hapësh dosjet e Kennedy, dhe tha nesër. Dhe dosjet u hapën janë 65.000 faqe. Çfarë ka gjëra të reja nga dosja Kennedy që nuk është thënë? Është përfolur që CIA ka pasur një ndikim. CIA e ka pasur në vëzhgim Oswald. KGB-ja gjithashtu është një person që është arratisur nga Amerika, ka shkuar në Rusi, mësaj është kthyer mendja dhe nuk e di se si është lejuar të vi përsëri në Amerikë. Në Texas ka pasur një lidhje të çuditshme me Upper Hill, i cili vinte nga një familje aristokrate, ndërkohë që Oswald ishte ordiner bashkë me të shoqen ruse, e vetmja lidhje ishte rusishtja. Por Upper Hill është personi që të nesërmën e vrasjes presidentit Kennedy është larguar nga Texasi dhe ju ka thënë njerëzve që një grup i CIA-s ka vrarë presidentin. Më vonë ai është gjetur i vetë vrarë me një plumë mbas veshit djathtë, ndërkohë që ai ka qenë sallaks. Pra lidhja e CIA-s me Oswaldin është Upper Hill, por përmendet edhe një agent i Mossadit, i cili kontrollohet nga CIA dhe ka pasur si të rekrutuar Oswald. Janë nga dosja. Dhe hidhet një ide që Izraeli e ka dashur të vrarë presidentin Kennedy, sepse Kennedy ka qenë kundër që t'i jepet armë bërthamore Izraelit. Ka konspiracioni për vrasjen e Kennedy nuk merr fund kurrë. Libri më i shitur i Bill O'Reilly, Killing Kennedy, me 2 milion kopje, arrin të nxjerrë një lloj të vërtetë dhe është kundër konspiracioneve, si Glenn Beck, jo më larg se dje, thotë që e ka vrarë shoferi i Secret Service dhe jepet një filmin. Lidhur me dosjen e Epstein, O'Reilly ka thënë që mos e hap se skandali hapet shumë dhe nuk dihet se deri ku shkon. Trump ka zgjedhur një mënyrë të zhumshme lidhur me të gjitha ato që kërkon të realizojë. Nuk duhet të jetë e tillë, nuk ka pse të jetë e zhumshme as me Groenlandën, as me Panaman, as me Kanadën, por as edhe me Europën. Qëndrimi i tij ndaj Europës tregon një lloj kompleksi inferioriteti
të dikujt që vjen nga një familje e zakonshme europiane, paraardhësit i kanë pas dram, jo me të Trump gjerman, ai ka një lloj qasje të tillë ndaj aristokracisë europiane, Francës, Britanisë, dhe është i bindur që BE-ja është vend armik me Amerikën. Në fakt, qytetërimi perëndimor përmes kësaj aleance euroatlantike, Amerikë-Europë, garanton si paqen, Pax Americana, zhvillimin, por dhe një Europë të fortë. Ideja e Gjermanisë për të dalë të pavarur nga ndikimi amerikan, jo që është e dëmshme, po është e paralizueshme. Në qoftë se gjermanët do të shpenzojnë $800 miliardë, por nuk janë thjesht për ushtrinë, për mbrojtjen, por dhe për infrastrukturën, nuk ka asgjë të keqe se shkojnë tek premtimi që kanë bërë 11 vite më parë, kur kanë pranuar të paguajnë 2% të GDP-s. Për të rritur dhe fëmiku tonë Shqipëri. Për gjithmonë, Banaking.